drejtim. Pra unë nuk pajtona me zotrinë në fjallë që pëtët që du të me refuzu VMRO të pëmënejnë. Jo. Nuk okay. Du të me refuzu, po du të me shku dhe mi qitë kushtë dhe mi thonë, zotni, Macedonia është knena, pa. Nuk ka knena. Me që ju drejtua me njerë, zotit Hoxhat, letë jep një përgjigje, pas të e vazhdim me tjerë. Do mundohem shumë shkur, do më thënë, unë atë që e thash, kam qenë shumë vëmendshëm dhe në asnjë moment as nuk kemi mundësi, as nuk mund të interferojmë se cilën parti do të zgjedhin qytetarët Maqedonas. Dhe është evidente që ata janë përcaktuar në këto zgjedhje për VMRO-DPMN. Po, pikërisht atë që e thatë ju, po e vërteton tezën të cilën e thash para prakisht, se faktori politik shqiptar duhet jetë jashtëzakonisht i fuqishëm në numrat të mandateve të deputetëve për t'i bërë një baraspesh kësaj lloj politike të VMRO-DPMN-s. Dhe normalisht, ju e shihni se thirrjet e VMRO-DPMN-s janë për të pas në gat vetes një faktor politik të dobët, me pak mandate, në emër të asaj që duhet hiqet BDI-ja, por porosia finale është që të dëmtohen shqiptarët. Dhe këtë ju aritheksoj jo për këto zgjedhje. Konteksti politik që ka qenë me Bullgarinë, lideri VMRO-s dul thajta implementojmë modelin kroat të kushtetutës. Ai nuk ka pas lidhje për ta zgjidhur me Bullgarinë. Modeli kroat është drejt për së det goditje ndaj faktorit politik shqiptar në vend në aspektin e avancimit të drejtave. Dhe ne nuk mund të zgjedhim, është e vërtetë se a do vjen VMRO-DPMN apo do vjen LSDM. Dhe këtë e kemi thënë prej ditën e parë dhe aspak nuk është e rëndësishme se kush do vjen prej atyre, sa është e rëndësishme se sa forcë politike dhe potencë do kemi ne si Front Evropian për të parandaluar pikërisht këtë që po mundohet ta implementon VMRO-DPMN. Dhe freskët është momenti i fundit. Maqedonia e Veriut e njeh Kosovën si shtet pavarur dhe sovran. Ndërsa deputeti që duhet të jetë pjesë e Parlamentit Evropian, që është nga radhët e VMRO-DPMN-s, nuk shkon të merr pjesë. Dhe cili është mesazhi? Në Këshillin e Evropës. Në Këshillin e Evropës. Ai nuk shkon të merr pjesë për të votuar për Kosovën që e njeh si shtet. Se në kohën e VMRO-s është njëjtë, ndërsa nga ana tjetër kërkon një partner shqiptar më të dobët se këta që po përfaqësojmë ne me shumë. Ai LSDM, ai LSDM votoi po, votoi për Kosovën. Po. Ideja është se kjo është baraspesha që mund ta vendojmë, se ne duhet ta mbajmë.